Në vazhdim do t'i kthehemi disa informacioneve që ndërlidhen me aspektin e sigurisë, ku policia e Kosovës ka zhvilluar një operacion sot në Zupin Potok me çraste dhe ka arritur që të sekuestroj armë luftarake, gjithashtu edhe mjetet të tjera luftarake, si qenë granata dore. Është ministri i punve të brendshme, Gjelal Sveslja, i cili ka njoftuar se policia ka gjetur armë dhe eksploziv, si granat dore, armë të gjata, municion, radiolidhje, antiplum dhe pajisje tjera teknologjike në uglar të Zupin Potokut. Si pas Sveslës, kjo e bëri të ditur se personi të cilit janë gjetur këto armë dhe pajisje të tjera ushtarake, është arrestuar dhe lënda e ti është proceduar në prokurori. Asnjë kompromis ndaj krimit të individëve apo grupacioneve që sënojnë sigurinë e vendit ton dhe të qytetarëve tan, ka shkruar ndër të tjera ministri i punëve të brendshme Gjelal Sveslja. Dhe pikërisht serbët dhe Serbia janë përgjegjës edhe për një